Ministria e Mbrojtjes ka bërë publike situatën më të fundit në lidhje me emergjencën në zjarreve në vend. Sipas njoftimit zyrtar, gjatë 24 orëve të fundit, janë raportuar 8 vatra zjarri në disa qarqe të vendit, të cilët fatmirësisht duken të izoluara. Në operacionet për shuarjen e flakëve janë angazhuar 78 forca operacionale, 11 automjete zjarrfikëse si dhe mjete të tjera të posaçme. Vatra aktive janë shënuar në qarqet Fier, Lezhë, Vlorë, Shkodër, Tiranë dhe Berat, të cilat janë neutralizuar. Bazuar nga informacionet të dërguara nga strukturat e sistemit të mbrojtjes civile në nivel vendor dhe në nivel qendror, në Qendrën Kombëtare Operacionale të Emergjencave Civile, në Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, gjatë 24 orëve të fundit është raportuar për 8 vatra zjarri, të cilat janë izoluar të gjitha. Në operacionin për shuarjen e zjarreve u angazhuan 78 forca operacionale, 11 automjete zjarrfikse dhe mjete të tjera transporti gërmuese. Pas një pune të pandërprerë të forcave në terren, u shuan vatrat e zjarrit të raportuara në disa zona të qarqeve: Fier, Lezhë, Vlorë, Shkodër, Tiranë e Berat. Sipas informacionit të dërguar nga Instituti i Gjeoshkencave, në Qendrën Kombëtare Operacionale të Emergjencave Civile, sot pritet nivel rrezik i lartë për zjarret në qarkun Fier, ndërsa pritet nivel rrezik i moderuar në qarqet e tjera. Ministria e Mbrojtjes dhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile përsërit thirrjen për qytetarët të bëjnë kujdes në këto ditë me temperatura të larta dhe të njoftojnë në kohë në çdo rast kur vërejnë një vatër zjarri. Ndërkohë, sipas emergjencave civile, rreziku më i lartë është në qarkun e Fierit, ku ka ende disa vatra zjarri aktive.